Shteti ideal dhe sistemi ideal është Jugoslavia dhe Titoja. Kjo... Shqiptarët e Shqipërisë. Po, po, po. Sepse, a dini pse, dhe a dini prej nga buron kjo frymëzim. Sepse vet Enver Hoxha dhe pushteti ti totalitar i ka pas dy këshilltar nga Serbia. Dushan Mugoja, Dushan Mugosha dhe Miladin Popovic. Miladin Popovic, po. Edhe regjia ka një foto, po se di a janë gjendje me... Jo ngati me. Po pe di fota e famshme që është më atë. Po pra, me Enver Hoxha me nkra me këta të dy. Popovici u vra tek biblioteka Hafez Sulejmani në Top Hana aty. Po, po. Pra, këtu jemi. A mundi me marr me mend që pra, po veç, nuk po mundi me marr me mend. Po mundi me marr me mend që Draža Mihajlović. Draža. Po. Do, pra kryeqetniku serb. Kryeqetniku serb ende e bart e mbon çmimin qytetar deri i Republikës së Shqipërisë. Kush ja dha këtë çmim? Kohën e komunizmit. Enver Hoxha. Dhe shqiptarët nuk kanë mujt mja hek atë çmim, nuk mja lyp. E dini ai se ndoshta shqiptarët e Shqipërisë se din, po e din fort mirë elita shqiptare se ai çka ka bën në Kosovë mbi shqiptarët, edhe në shqiptarët. Edhe pse po Goran Bregovici u shpall qytetar nderi nga Edi Rama. Jo, i dhanë qelsin e Tiranës. I dhanë qelsin e qytetit, kryesht. Qytetar nderi. Okej. Kujt? Goran Bregovicit, i cili me këngën e famshme të tij Kalashnikov, që e frymëzonte ushtrinë serbe në Bosnë për kryerjen e masakrave, u bë i famshëm edhe me këngën e tij superhit Kalashnikov. Pra, këtu jemi kron. Kron, kush çfarë interesi kanë ata që t'na lënë neve në mes, sepse këtë s'po kuptoj. Fillimisht këtu nuk ka ndasi, kjo është artificiale. Okej, okay, me qenë se nuk është natyrale, pse duhet që shqiptarë të Shqipnisë neve të na nashkalojnë dhe t'i kenë sytë ka Serbia? Duhet me i pyet shqiptarë të Shqipnisë, sepse modeli ideal nuk janë kosovarët edhe Kosova. Modeli ideal janë është ish Jugoslavia dhe Serbia e sotme. Si shtet, si popull, dhe si... Kjo gjithmonë si pas jësh, analizator. Po, mirë, duhet me këtu unë ftoj edhe audiencën shqiptare, edhe elitën, intelektualet të Shqipërisë. Ne të ma dëshmujnë të kundërtën. Në cila... Ne të ma dëshmujnë të kundërtën. Jo, dëshmo ma këtë që për thua, në cila sfera a vrenë këtë kompleksin e inferioritetit, cilën e ceke ma herët, tek ta edhe qysh po manifestohet ajo në publik? Kron, ka qenë... Sot nuk më heket prej mendjes pamja e dasmave të vitit 2000 e këndej hala trupat supat e në varos në Kosovë. Për qëfar dasma? Dit e masakrum, martëshin vajzat e tyne me serbo vla. Ka fakte kje punë, sepse, shiko, martesat bon edhe në formë dashurisë. Ndëgjo, dashuria duhet me mbu, do më thonë, dashuria mbrenda një kombi duhet me mbuj mujt, me mbizotru dashurin e qiftere. Kush me këm martohet, që t'jesh më konkret, po flasim për martesa të realizuara në vitin 2000. Prej vitin 2000 e këndej, ato vazhdojnë. Kush martohet dhe si martoheshen? Martoheshin vajzat e Shqipërisë, pra familjart, i jepnin vajzat e tyre serbve. Serbëve në Kosovë. Ki fakte për këtë punë? Unë kam kohëzhi fqin në fshat serbë që janë dy vlezër të martuar me dy